Përshëndetje, përshëndetje dashur miq, mirë se erdhët në ekranin e Report TV. Jemi live me Pagjurm ku mes ditën e kësaj të hënë do sillim një rast urgjent, do të flasim për një 28 vjeçare dashur miq, nëna e dy fëmijëve e cila është larguar dhe ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në datën 4 shkurt të këtij viti dhe bëhet fjalë për Fitnete Duda. Do më ndihmoj regjia me pasaportën televizive dhe fotot që ne kemi përgatitur për Fitnete Duda dashur miq, 28 vjeç, vend banimi Kavaj, ka humbur çdo lloj kontakti me dy fëmijët e saj, por dhe me familjarët, pikërisht në datën 4 shkurt. Nëna, sipas historisë që na ka rrëfyer familjarët e saj, ka lënë dy fëmijët në rrugë, është larguar me një person, duke braktisur edhe bashortin, është larguar me të dashurin dhe nuk dije se ku ka përfunduar dhe nuk dije rrethanat në cilët ndodhet. Është nëna e saj me mua në studio, zonja Antoneta Patoku, e cila ka ardhur të bëjë thirrje të bijës të rikthehet tek fëmijët e saj. Antoneta, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Prej 4 shkurtit asnjë kontakt me vajzën, Fitneten? Ja, unë jo, po dje, mas dite i ka shkrujt nusës djalit, nuk ka qena jo, në Facebook-un e ti djalit, Erjonit. Po që ka ndodhë, si ka ikur dhe i kalon dy fëmijët e saj? Nuk e di si si ndodhë, ajo, kishte lënë një fëmijë, kishte lënë në shpi, këtë 11 vjeçarin, kurse këtë 11 vjeçarin ma kishte lënë në rrugë, edhe ka arë djali me gjithë një djali që unë e kam sëmun, me kishte marë djali ma sodhin shpi. Njëri në lanë rrugë, tjetëri në shtëpi? Po, i tha shku mami, mami hiku, tha. Hiku, tha, se ti ishe në spital, ta ka shku këty, tha, se këshu i tha babi, tha, se të shëki nona në spital urgent, tha. Tha shpo nona është mirë, tha, nuk jam spital, nuk e di. I bisha telefonit nuk marrë. Dhe i gjete fikur. Do marrë fesh gjithë historinë dhe dushimet që ti ke si nënë se çfarë mund të ndodhur pikërisht me fatin e 28 vjeçare si Fitnete Duda dashumish, që është nëna e dy fëmijëve, ka dy djem, djalin e madh 14 vjeç dhe djalin tjetër 11 vjeç, të cilët e kërkojnë dhe nuk kanë informacion për nënën e tyre. Ne do ndjekim një material që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio me shpresën që mes ditën e sotme do të kemi zërin e Fitnetes kudo që ajo mund të ndodhet, qoftë brenda territorit të Shqipërisë apo dhe nëse ka dalë nga territori i Shqipërisë. Kronika dhe rikthehemi. Djalin e mitur e la në rrugë dhe vet ikën me fqinjin. Erë mërë di daja në mori, erë ku ikë ome me më thamu se jam të ikë e spitali, ke në onës ose mund se të marë letrat ke vlau, erë ka që më thane erë dhe më vlan, e dajnë. A jeni mërzitur, jo ka marë mali për mamin? Po. Ka marë mali për mamin? Po. Qa keni bërti thënë diçka nësë ajo ju dëgjon? Asë e në dëgjon, unë e di se ajo të vi shpi. Kaq. Qa të ka thënë? Të ka thënë në gjë? Do t'ja plikë në mështroj. Po ty të ka thënë në gjë, mami? Po. Qa të ka thënë? Qa keni folur? Ajo e rëdiki instituti, nuk ta mori. 28 vjeçaria Fitnete Duda është larguar nga shtëpia në Kavaj më 11 gusht të vitit 2022 me Erjon Eminin, me cilin kishte krijuar një lidhje jashtëmartesore. Të dy vendosën të lënë familjet dhe fëmijët për të nisur së bashku një aventurë të re. Kur në derën e gjyshes Antoneta u paraqit nipi, i cili i pohoi se nëna e kishte lënë në rrugë, familjarët u vënë alarm duke bërë denoncimin në polici. Ishte nisur për këtu, me sjell vetë, jo me lënë në rrugë. U ka taku djalin, ja ka dhënë djalit, sa e po t'kishtë anë këtu, zëta lesha me i, kërmat. Mu më rëndë fikët, kur më sodi mesajin, pa e më tha se mame ti mos u mërzitë, unë nisa për Zvicër, kam ikë me Erjonin. Pak ditë më pas, 28 vjeçaria i shkrua nënës në Messenger dhe i thotë se ishte mirë dhe se kishte ikur me burin që ajo dëshuronte. Erjon Emini ishte fqinji cili gjithashtu kishte braktisur gruan dhe 4 fëmijët e ti. Mas 4 ditve, në orën 3 të mëngjesit, është futë më li ke Facebooku vetë. Thash, ku je mame? Zvica. Thash, këtheu. Vetë për erdha e vdekur, thas e gjanë nuk. Me largimin e tyre së bashku, zbulohet kështu dhe kjo marrëdhënie jashtë martesore. Edhe pse 28 vjeçaria ka kontaktuar shpeshherë me nënën e saj, në përmjet rrjetit social Facebook, ajo i ka dhënë vendodhje të ndryshme, njëherë se ndodhën në Francë, njëherë tjetër se jeton ende në Shqipëri. Me veprimet e saj, Fitnete Duda duket se i ka dhënë fund martesës pasi 16 vitesh me burin e saj 41 vjeçarin Klodian Duda nga Kavaja, me të cilin solli në jetë dhe dy djem. Kjo doli ka puna, e në më tha që jam smonë, jam paqef. Mirë, tash, njëse e paqefi, tash, anë tjetë, tash, rrish shpi, tash, anë dalë, tash, të pënojmë. Ne ka pasen burë e kënë punë, a e ka pasen këtë hotelit e plajshet, unë ka pasen këtë zëzandë e plajshet.
Edhe ka qenë ka me fjalë kjo, më thamë, nesër thamë, di ke mami, më thamë, kjo. I thashëm, po që di ke mami, thashëm, e kam smu. Mbrega, thashë, i këtësh. E lash lekën të sajtë, unë edhe, bashkë e punë e vetë kjo, unë i kam punë. Unë i unë këtë në 6 gjusë, kjo i ku me 7. Edhe unë, për të telefonatë e fundë me fjalë, se kjo më thamë uve, o klopë thamë uve, i këshpi, thamë uve, se kam nuk elemet vetëm. Po ti thashë ku bëshkanë, ke mami. Me për mirë, thashë një, edhe kjo ka qenë telefonatë e fundë, shqip ka elemet shpi, se ke vetëm. Pasaj më bëshku më e vjerë më telefon, e në më tha që, ku ke që gacëm? Thashë këty. Jo, më thamë. Më përpë se besove, thash për talës, nga se ka ikë përta mu. 21 vjeçari ka të vështirë të pranoj gjestin e bashkëshortes, por gjithsesi është i gatshëm të pranoj kthimin e saj për hir të fëmijëve, duke ia lënë asaj në dorë zgjedhjen për të jetuar në të njëjtën banesë ose jo. S'ka pas asnjë gjë, ne kemi shkuar shumë mirë, e ne kemi kaluar shumë mirë, kam jo pa po 16 vjet me atë, dhe se kam pa një gjë të keqe. Të ka të fundë, duke se mund të jo për gjë, po e këptove me pak, sa jo ishe shumë e mërzitër, nuk kante, nuk pinte, kishë një sekletë male, unë prapë sa doja afrojë se kishë afrëmatet, i thoja që ki, e pa qef. Nuk e menoj farë se që e mojë të rrugë. Do se ka më me dëshira, do se ka, ka përfëku kush, hajde se do kena punë matë mija ne. Unë fatë kishë du që të e të vi, të jetoj me fëmijët e vetë, naso dëshira sa të me mjërtu me mu, të jetoj. Nëso dëshira sa që nuk dojtë të jetoj me mu, okej, të vitë tri pas vitë mojë të tri me fëmijët e vetë, zeshë për mi qera këtu, edhe tri. Lekë për deshe po kështu, pëse i japë në shdo mojë për mujtë, i japë që të bëgu edhe qera, nëso s'ka të katë me i bëgujtë. Prindrit e 28 vjeçares nuk din të thonë me siguri se çfarë po ndodh me jetën e së bijës, ndërsa rrisin dy djemtë e saj. Në komunikimet e vazhdueshme që ka bërë Messenger, nëna ngre dyshime se vajza mbahet peng, pasi në një nga rastit ajo ka shfaqur shqetësime dhe ka dëgjuar britma. Unë du fëmin urgentisht, e modhe, e bogit, ajo ka qenë e tërgume. Unë menoj sepse ajo dhejtë në kurs. Ky djali nuk është vetë me fikneten. A i ka po dhe vepra me femra tjera. Postimin e fundit bashkë me të dashurin e saj, Fitnetja e ka bërë më datë 7 mars, ku të dy duken mirë kraj njëri tjetrit shoqëruar edhe me një këngë dashurie të dedikuar. Në rrugë jo zyrtare, Antoneta ka mësuar se bia punon një lokal nate në Kosovë si kërcimtare. Kjo është historia e Fitnet Edutës Dashumish, 28 vjeçaria nëna e dy fëmijëve që i ka braktisur dhe janë dy fëmijë të cilët kërkojnë të dinë për fatin e nënës. Me mua në studio është nëna e saj, zonja Antoneta. Antoneta, e dëgjuam edhe materialin, aty kishim në intervistë edhe bashkëshortin e saj, pra babain e dy fëmijëve. Ndërkohë ju e keni mësuar emrin e atij personi që vajza juaj është larguar. Ishte pikërisht Erjon? Po. Emini. Emini. Dhe në telefonatën e fundit ajo kishte thënë që kam kaluar në Zvicër. Pra ishte larguar drejt Zvicrës. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Lutem, ma tregu momentin që iku nga shtëpia, la fëmijët dhe ju humbët kontaktet dhe filluat më pas të mësonit ato lajme dhe informacionet e para. Ajo hiku la fëmijët mas 2-3 ditëve më sodhi një mesazh dhe më tha mami unë jam në Zvicër, kur pasaporta e saj ndodhet ke mua. Nuk i besova. Po. Kur ky djali ka kështu, pulsi nuk mund të kaloj dot me shku në përjashtë shtetit. Thash, këthehu më shpi se ti nuk je, thash, je në Shqipëri. E besove, do më thënë që nuk po të tërgonde të vërtetë? Po, e besove se po më ashtronë. Masa kove mori prapë, thash, këthehu, thash, në Shqipëri. Në që numri ju merte? Në merte në Facebook. A, ju merte në përmjet Messengerit, po? Ka pas një Messenger, lida ime, vajzë si më ka ndruar jetë, kishtë shkrujtë emrin asaj. Më merte, kur më mori prapë, thash, këthehu më shpi se ti je në Shqipëri. Se nuk mund të kalosh dot se pasaporta është në dorë time, është ke mu, se ke mu i letë dokumentet. Por të tregoj me kë ishte larguar, të apohoj vetë në kohën e saj? Po, më tha, me Erjonin, më tha. Po, më tha, me Erjonin, tha. Po, kam ikë për të mirën e fëmijëve, tha. Unë nuk kam ikë për të mirën tim, kam ikë për të mirën e fëmijëve, për të ardhmën e fëmijëve. Por me babajnë e fëmijëve si ishte ndarë? Nuk ishte ndarë me babajnë. Me babajnë shkote shumë mirë. Për çfarë kishte ikur? Kishte nisur një jetë të re me këtë person apo kishte ikur për punë? Për fugradhikun, për vujtjet që kishte, nuk mund t'i durote dot vujtjet se ishte shumë e vafër.
E qartë, por ajo kishte nisur një tjetër raport, një tjetër lidhje. Pra e kishte braktisur burrin dhe fëmijët. Patjetër. Logjikisht. Më tha se un kisha 6 vjet me këtë person, mami. Tha nuk mund ta hasha dot pa besë. Po si sa dot pa besë këti ku ke dy fëmijët? Fëmijët janë bëbura, sot ku i lek ta fëmijët? Pra edhe pse ka qenë e martuar, ajo kishte një lidhje paralele. Pikërisht me personin që është fëmijë juaj. Jo, e i vajzës, atë i vajzës, po, fëqinje. Ndërkohë që edhe ai ka braktisur gruan dhe fëmijët. 4 fëmijë edhe ai. Edhe ai ka braktisur 4 fëmijët dhe është larguar me vajzën tënde. Edhe ai është i humbur për ata, s'ka kontakte. Nuk i di, a ka kontakte me ata, po s'ka, po mund të thënë se ka. Bilesi qënë edhe të ardhura. Por momenti që ajo ju morin telefon vajza dhe ju folët, foli me fëmijët, i kërkoj fëmijët? Nuk i kërkon fëmijët. Fëmijët nuk i kërkon. Nuk i do fëmijët. Nuk i do. Këtë madhin e kam rritur në qësë ka për... Sa ka lindë e kam rritur unë këtë madhin a Marildon. Kuse këtë tjetëri e kishte shumë vështirë të rritë e për mamaneve. Qate, ulluriste, bote... Dy muja i ka bujtë. Dy muja. Dërsa i puna dore e mora unë, pas ta e kam në shpje. Se s'desha me e nda nga i vlaji. Si ndajnë këta fëmi. Edhe babai nuk ishte në gjendet që të kujdese i për ta. Dhe vendosit i merje ti të dy fëmijët dhe sot fëmijët e fitnetës janë në familjen tuaj, kujdesesh ti për të dy niprit. Sepse fitnetja të shprejnë telefon që është larguar për të mirën e fëmijëve, por... Ku është e mirë e fëmijëve? Ajo i bo një gropë në fëmijëve, ajo i bori të mirë në fëmijëve, ajo. Fëmijët rinë të menu, rinë... Sa ta shofin me i TikTok, marina i që dhe i shofin rinë e shef këshu këj vogli. Qan, e shef më qef rash. Nuk shprejt, e ma vetë vetje. Por i vogli e kërko më shumë, nani? E kërko më shumë. I vogli e do më shumë. Që nga momenti që ka ikur nga shtëpia dhe deri më sot, nuk ka folur asë njëherë me fëmijët e saj? Ja. Dhe asë i ka kërkuar? Nuk i kërko më fëmijë, nuk i do fëmijët e vetë. I ka braktisur? Braktisur? A e të këthejet për fëmijët? Vetë për fëmijët të këthejet, vitë marri fëmijët e vetë. Ti ki ku doj, për pakët i marri fëmijët e vetë. Si janë gjunaf, nuk din gjohën ta. Që do bëj unë? Unë që do bëj? Unë jam e smunme. Unë jam me gjitha i lache, me zemër po, me tension po, me frimarjen po. Unë plus e kam edhe një jetim tjetër, se i se ka asë maman, asë baban, si i ka ndruar jetë. Ka të shlerguar nga këtë një vajzë? Po, ka 3 vjetë që ka ndruar jetë një vajzë. Dhe mi ka keqë? Që njëra të shlerguar nga kjo jetë? Fa, s'duhet të bote këtë gjë, vetëm pra atër në asaj vajzës s'duhet të bote. Si ala amanet, amanet mamin i tha, amanet djalin. S'duhet të bote, ku nuk e di. Ndoni që ka njësë një jetë e re me Erionin dhe ka ruar gjithë shka? Nuk është jetë. Apo më të shpytëzohet nga kjo person? Unë një rasë për forqa në telefon, në Skype, kura asaj ju digju telefonit të i Livis këshu edhe u lurit me ta asaj, Gjove zhurma dhe të urrit? Zhumër, ishin gjithë si familje, ishte bashkëshorti ime, dy djemë të mi, dy nusët e mija. Ishar, gjithë familja, po? Gjithë familjet. Si për gërthi, se për thotoj, mami, mytën këta, më mytën, qatë do një ikni për meje. Moment, ju fik telefoni, i bisha pasaj telefonit, i bisha ma hapi, më kishte ndru bluzen, nga i bluzet bardë, kishte vesh të zezë. Do të shnatë momente që nuk e ti të tregonte e vëndin ku ishte se... Nuk më thot, i e më thot e Sarand, i e më thot e në Zvicër, i e më thot e Malë të Zi, akoma e kësaj dite nuk më tregon, se ku në vetë. Nuk e di, nuk më tregon fare. Dhe në momente që ti dëgjove këto të bërtitura dhe dëgjove zërën e vajzës që në i farë mënyrë përkërkon të ndim, arritje të dalohi në përmjet kamrës, personat të tjerë? Po, pash këtë Rionin. Momentin se ajo e kishte telefonin këshu, a ishte më këtë cepi derës, si për dilte. Këtë pash. Kërë u rilidhe me vajzën? Po, kërë e hapi për zyteri telefonin. Qëfar të tha? Besoj e ke pyetur, që qëfar ndodhi në atë moment? Qa pate, pse gërthite, më kujtu një video, tha, dhe a hodha, tha, telefonin, video djallit, tha. Më kujtu ajo video, tha. Thash, këtë moment e gjete, thash, me shiku video, jo, tha, më kujtu, tha. Nuk ishte qatë thote, e tha këtë fjallë. Për djallin e vogël. Nuk është e vërtet që e ka pa vidja. Sepse ajo nuk ka folur asë njerë me djallin. Dhe ti për më të regon që ajo nuk i do fëmijët e saj dhe i ka braktisur. Po, nuk i do. Ajo me larë si dje, për i shkru të nusës, po ma shtrote për i thote, a neta është kaktare si mu, më kanë da nga familja, neta është kaktare si mu, po më da nga fëmit. Sot ju akuzon vajza juve? Nuk është vajza, është aji. Se është ishte Facebooku atit si për shkrute.
A, në përmjet Erjonit? Po, edhe u bote se kur ishte vajza. Pra ju dyshoni se mund këtë qënë një person tjetër. Ja, i kemi këto komunikime, sepse na i kemi vënë dispozicion. Po. Komunikimet e fundit. Aty kam qeshur unë, ja kam qu me qeshme, me qezim të kam dënancut, kam marrë trerë në polici, kam kalu doganën trerë. A që se kalu doganën ajo kapet se unë e kam dënancu. Dhe në drejtori, përgjishëm edhe kena një numër 3, edhe në kavaj. Por, ere fundi që ke folur, se këto janë komunikime që ti ke bërë në përmjet Messengeri dhe lezohet, Erjon. Po. Pra, ne nuk e dim se ku shfshiet pas ti Messengeri. Nuk e dim. Herë në fundi që ti e ke parë me sytë tu, vajzën, dhe ja ke dëgjuar zërin. Çfarë të ka thënë? Ti i e lutur gjithë një që ajo të kthehet pranë fëmijëve. Çfarë të ka thënë? E fundit ishte bizeta fëmijëve, si thash ti me u kthy me i marr fëmijët e tu, se nëna është shumë smun, nuk mund t'i marr dot, ja gazova dhe ilaçet. E më tha, bobo, ma me sa ilaqe paske, tha. Marë mi i marë fëmit e tuj, dekumentat i kam me vete, se i shoqi mi ka sija, se i ka thonë kjo, qoja dekumentat mamit, unë do t'i marë fëmit e mi. Po. Dekumentat mi ka sija, sot e 6 muaj, 7 muaj, i shoqi. Tha, do vi, tha, do t'i marë, tha, unë nesër do vi, do t'i marë. Që në të moment e më bo një blok gjitha ne. Të ka blokuar? Po. Ti si nën çfarë dyshon realisht? Se ti je një më mirë vajzën se kushdo tjetër, që sillja e saj ndryshoi, që braktisi fëmijët. Nuk kosh fiknetja si ka qenë. Unë dyshoj shumë ka ajo. Ajo nuk i bëkta veprat ke fëmijët. Çfarë dyshon konkretisht? Që ndryshoi sepse ndrysh... atën e kërcënoi, është me kërcënime. Ky djalë jema me kërcënime. Kush është ajo si do të braktisi fëmijët? Kush është ajo si s'do më ia dëgju zonin fëmis? Ajo nuk e dëgjon zonin fëmijëve të vet. Nuk i sidh të ardhë me fëmijëve të vetë, mirë si ka ikë, po si dhe të ardhë me fëmijëve të tuj? Kujtoj fëmijët e tuj, kishte djali datë lindje, nuk i sodhi si kur 10.000 lekësh. Ose ma uru djali me u thotë u bofshi 100 vjeqë. E kishte në vjetarë. Ma vje kishte fëmijët nuk i kanë dëgjuar zëri në nësprej shumë kosh. Ju kontaktet e fundit i keni humbur me vajzën pikrish në datën 4 shkurt të këti viti. Pa. Nërko, kur është larguar ajo nga shtëpia, fillimisht? Në 11 gusht. Në 11 gusht të vitit kaluar. Po, vitit kaluar. Që është larguar dhe nuk është kthyer më dhe ju nuk keni një vendodhi, një adresë të sakt. Pra ju thot që jam në Zvicër, jam në Sarandë, heri thot jam në Shqipëri, heri thot që është larguar dhe është drejt Zvicrës. Ndërkohë ju keni mësuar që ajo punon në lokalet e natës si kërcimtare. Pa. Nga keni mësuar këtë informacion? Nga disa vajzat të tjera. Më në kam kanë thonë se kina po? Pam filan ven, punon filan ven. Edhe ato vajzat janë zënë ma tënë, po? I kanë thonë ti me shku ke fëmit, me shku ke mami. Me hik në Shqipëri. Kjo është zënë ma të vajzat. I ka thonë se unë mamin e du sa për interes, mami për mu le të vdesi, unë dua sa dhe në qarë vëndi në Zvicër? Në Kosovë. Në Kosovë, jo në Zvicër. Në Kosovë. Në Kosovë. Nuk e di se çfarë vendi. Në çfarë vendi? Sepse në këtë moment po shkruhet pikërisht nga gazetarët e mi që kanë mbritur telefonatat e para. Inshallah. Dhe kanë ardhur nga Kosova, realisht telefonatat e para që dyshojnë që është në Kosovë dhe madje ka shkruar një mikesha e saj. Inshallah. Të Zoti, po më do na vër në dispozicion numër Elda, të lutem, jep përgjigje nëse do të kemi numrin e fitnetes. Do të ishte një arritje shumë e madhe mes ditën e sotme nëse ne do arrini të siguroni numrin e fitnetes nëpërmjet Mikeshës, e cila na ka telefonuar në këtë momente, që do na vënë në dispozicion numrin e fitnetes për të lidhur live mes ditën e sotme me 28 vjeçaren. Po. Një numër ja u kam dhënë. Po, ndërkohë që po flet Elda, kryeredaktore e emisionit, me një vajzë e cila ndodhet në Kosovë, nuk kam informacione nëse është shqiptare, Shqipërisë apo shqiptare e Kosovës, e cila thotë që e njoh shumë mirë fitnetën. Ndërkohë japim njëherë fotot, Sara, të lutem, të gjitha fotot e 28 vjeçares. Fitnete Tuda Dashumiq është 28 vjeç, është nëna e dy fëmijëve që i ka braktisur realisht që prej gushtit të vitit kaluar dhe ka humbur çdo lloj kontakti telefonik me ta në datën 4 shkurt të këtij viti. Nuk dihet realisht vendodhja, dyshohet se mund të jetë në Kosovë, por nëna nuk ka informacione të sakta, vetëm se çfarë i ka thënë e bia nëpërmjet Messengerit. Kanë mbritur informacionet e para, ky është personi me të cilën bashketon Fitnete Tuda.
i bëj thirrje edhe këtij zotëri nëse është duke na ndjekur të reagoj dhe të lidhet, i bëj lidhje edhe Fitnetes me shpresën që mund të reagoj, pasi në studion e mësonit pa gjurmë është nëna e saj, e cila vjen në emër të dy nipërve, të cilët kërkojnë nënën e tyre. Dalim pak në reklama në këtë moment, kemi nevojë për pak minuta në dispozicion për të mbritur këtë numër dhe unë do ta provoj në transmetim live me shpresën që do kemi zërin e saj dhe ti të lidhesh dhe të mësosh të vërtetën. Të vitë marri fëmijët e veta, vetëm për fëmijë bëhet e gjallë. Pakat një herë mujt vit i shofi. Mirë, reklama dhe rikthehemi për pak. Mirë, jemi rikthyer në studio dashumish dhe po flasim në studion e emisionit pa gjurmë për humbjen e 28 vjeçare. Ai quhet Fitnete Tuta dashumish, është nëna e dy fëmijëve, është larguar nga banesa e saj duke braktisur bashkëshortin dhe dy fëmijët e mitur, është larguar me një tjetër person, me personin që kishte nisur një lidhje dashurie jashtë kufijve të Shqipërisë dhe ka humbur kontaktet me nënën e saj Antonetën që kam në studio që prej datës 4 shkurt, por nëna ka ardhur në këtë studio me shpresën për t'i dëgjuar zërin dhe për t'i dhënë një mesazh dhe një apel vajzës saj që nuk dihet vendodhja. Ajo nënësi e shprehur disa herë në lidhje telefonike Fitnetja që ndodhem në Zvicër, ndodhem në Sarand, ndodhem në Kosovë, por ne gjatkohës që ishim në transmetim dhe po jepnim detajet për Fitnetet, po jepnim foton dhe pasaporton televizive të saj, kanë mbritur informacionet e para, e thash në fund të pjesës së parë, na kanë mbritur disa telefonata nga Kosova dhe është një mikesha e saj e cila na ka vënë dispozicion një numër për t'u lidhur live. Është provuar nga redaksia numri që pretendohet se e ka Fitnetja, ka WhatsApp. Në këto momente ju lutem ma vendosni pikërisht WhatsAppin, ta marrim në transmetim live Fitnete Tu, don me shpresën që ajo do na hapi kamerën dhe të kemi zërin e Fitnete Tutës. Do shta nuk pranon të flasi me kamerë, e provojmë vetëm me lidhje audio. Uroj që ky numër që na erdhi Fitnete Tuta dhe uruajt automatikisht me këtë emër në numrin e redaksisë së emisionit pa gjurmë, po i bjem në këtë momente. Alo? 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 Po? Përshëndetje, me Fitnete Tuta do flas? Po. Unë jam Odeta Dume, një gazetare nga Tirana. Po? Nga emisioni pa gjurmë. Po. Dy fëmijët e tu kanë bërë një denoncim se kanë humbur kontaktet me nënën e tyre, me ju. Po. Ku ndodheni? Dëgjom. Fëmijët e mi kontaktën nuk e kanë humbur pse kam humbur unë. Fëmijët e mi nuk i lejnë që të flasin me mua. Kush nuk i lë? Prindrit e mi, njerëzit e mi. Sa kohë ke ti Fitnete që s'ke folur me dy fëmijët? Fëmijët e mi, domethën kam afërsisht 8 muaj që unë nuk flas, sepse nuk i lejojnë. Kam ardhi, kam kërkuar dhe nuk mi kanë dhënë. Dhe kush konkretisht ju ka penguar që ju të flisni me fëmijët? Nëna ime. Nëna juaj Antoneta Patoku. Po, vetëm ajo nuk mi njeh fëmijët e mi. Por tu përgjigjur, jam përgjigjur çdo muaj. Unë zonjën Antoneta, nënën tuaj, e kam këtu në studio, e cila ka ardhur dhe kërkon të di se ku ndodhesh dhe a je mirë me shëndet dhe të rikthehesh në shtëpi. Ajo e di shumë mirë se ku ndodhem unë dhe e di se kam jetën shumë të mirë dhe të qetë, por unë për nënës ti me dua, nësë ajo nuk me lejon, nuk me donë me këte jetes që unë kam sot, se nuk e donë që me këte që unë jam martuar, si është më japi fëmijët e mi dhe unë tjetoj me fëmijët e mi. Antoneta, e kemi Fitnete, në thotë që jeni ju ajo që e keni penguar që e të marri fëmijët. Nuk jam unë ajo si e kam penguar. Mund t'i flasësh Fitnetes, në dëgjon. Ajo më ka majt me mashtrime sot e 8 muj, më thotë sot nesër, sot nesër, sot nesër do viti marrë fëmijët. A tënë e pengon mashkëti si ka për kra. Jo, nuk është... Unë e kam dënancuar, dëgjo këtu. Kam të që kam yri dhe kam dalë në dogan, dhe pa një jave që më keni thiraj dhe për të marrë fëmijët, kishe bërë kursi në dogan, më kam marrë doganën në kaquke ministria, dhe akuza që ti kishe bënë daj me nuk ishin asë një të vërtet, sepse e di shumë mirë se që a fëmije ke, dhe nuk i bënë ato mendimet që ti ke, dhe dollën drejta të mija dhe rruga mu ha prapë, se po ti isha me ato mendimet që ti ke,
Nuk është e vërtetë se ti e bën një copë mashtruese. Ti ke praktikë kalamajt e tuja sot e tek muj. Ti nuk i ke kujtu fëmijët e tuja. Ti nuk i ke kujtu fëmijët e tuja. I ke sjell 3-4 herë të armë nga 50 euro, nga 100 euro, na 3-4 herë i ke sjell. Po mos gënje me i thonë këtyre se unë i përgjigjem fëmijëve. Nona nuk ka dytyra, dëgjoj këtu, fije. Unë nuk kam dytyra. Unë me datën 20 kisha po të bëj kronaren e zemrës, me futu nazë në zemër. Se ma keni marë frymën, dherë dhe fryma funit është të muarë gjuhë. Dhe i kam kërë marë, ka marë sa e mi kërë kërë fëmi të mi, ti mua më këtë e marë që mi që mi erë, ke ardhë dhe që mi erë me i marë fëmit, edhe aty si ke ardhë me përfuqishmin e lagjës të në rajoni 3, edhe më ka thëmë përfuqishmi lagjës. Largo, i mori qovin polici, sherin e bëra unë me vajzën, a i mori dhondrin. S'kishtë pun me dhondrin, a i me marë dhondrin, kishtë pun me mu. Se unë i qëllova fiknetës, nuk i qëllovi dhondri. I mori, i puti mrena, i mydhi mrena ty. Edhe i rejnë të nëzori ty, a i kërdi ma beri, a i pas taj të futi, ty që më gjithë në bërë. Digjo, edhe më tha shef, i klargohu, tha, deri sa të vi shefi ma, tha, si do të telefonojmë neve, tha, si ti folish me fiknetën, zjedhish problemet e fëmive. Unë sa i ka unë, shefi e lirovi këtë, edhe kjo u aratis nuk i kërkovi më fëmitë. Iku, e mora në telefon edhe i thash. E mora në telefon, kam dishmitar gjithë familjen. Fitnete. Kam edhe fmit dishmitar. Fitnete. Fmit jatë më shume, mami. Fmit nuk e pse ti mësosh, sepse fmit jatë më një. Ato fmit i du. Unë po mos ti dojë, nuk ti beja të për një fatë kuaj se kisha. Po, ajde meri fmit e tuja, që sot, ajde meri. Unë fmit nuk i maj. Unë fmit të tuj nuk i... Nuk e frik, hajte me polici me rrit fmit të tuja. Ti më the mund të vit i marë fmit. Me polici me erda unë po që ta që edhe më për më hëngë të besë. Unë jam fmi e altë, mami. Unë këtë jetë nuk i kam bërë. Për qefi, tu në të që desha ma dhe jam i qefi. Pa e si deshe... Unë sot jam ti, unë fmit të tuja. Po hajte me rrit fmit të tuja. Pas të kam frikë, sëpse tim ke vanë gjithë me vëzë në takë, me ishburin tim që mu të mamë të ndë. Nuk për e di gjerë. Fitnete. Për shtë mbërë, që për të kriqe që mu të më vëzë. Fitnete, të lutem, që të sohu, unë e kuptoj që pas ka konfliktë, ti nuk je humbur, ti e shëndoshe mirë që nke më dhej që bëj një jetë shumë të një. Po që du jetën e kësaj unë para fëmive, kjo të bëj jetën e fëmive. Po të shimë që i dreze me i lartë janë fëmijet në këtë mes. Fitnete, ju ndodheni në Kosovë, nga numri më njoftuan në pikërishë jeton në Kosovë. Ta, pa tjetën, Kosovë jetoj. Në Kosovë, nuk po të pides qyteti se nuk na intereson. Ne kemi zërin tëndë dhe rëndësish më është që ti nuk je humbur, je shumë mirë. Jo, nuk jam e humbur, gjatë gjithë kohës kam qënë kontakt me njësit e mi, për mami më ka blokua, sepse fëmit nuk me lejon që onë flasë, kam të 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 dy fëmijë dhe unë nuk besoj që nëna juaj mban me dhunë dhe me forcë një fëmijë 14 vjeç dhe tjetri 11 vjeç të cilët nëna e ka një tim, nuk mbaj tre. Më fal, do të flas. Unë po të isha praktikë për ato në fëmijë, unë nuk do isha kontakt sot me ju. Unë për fëmijët e mi jam interesuar shumë dhe nuk më shëllat kam bajtu, në ndrytori kam bajtu. Të gjithë mashtrime ka, mashtron, është mashtruse. Po të mashtron edhe ty po të mashtron. Fitnete. Osh mashtruse. Biles mos ka njëz me pasienës. E da shu fitnete. Osh mashtruse. Nuk e mashtruse. E ministrinë e madhe që unë jam dështu për e një radhe. Dhe kam frimosur që tonë në fjale që e ka folu në dëmeja. Fitnete, për disa është bërë një denoncim pa dushim ti e ndaluar në doganë, për kjo zdo të thot asë gjë. Që vërteton që ishte ka të lutëm tani. Të janë procedura që... Që ishte ndërkua rrugën edhe jam dërzuar, mi dan të drejta të mija dhe me hapën. Kam metu një javë në Shqipëri se kisha rrugën e blokuar. Po pra, dhe që kishe një javë dispozicion për t'i takuar fëmijët, Fitnete? Po. Kisha po edhe në deklarate kam dhënë se kam frikë të dalë për basë, se mami me vënë shumë dojë. E dashu, Fitnete? Po. Unë nuk jam gjukatëse të vendosë se kush ka të drejtë në këtë studio televizive, por djali juaj 14 vjeçar dhe djali tjetër 11 vjeçar që ne kemi marrë një intervistë
Ata na treguan si kishin humbur kontaktet me ty, se si ti njëri prej tyre e kishe lënë në rrugë dhe tjetrin e kishe lënë në shtëpi. Ndërkohë ata, jo, ata kanë telefon. Unë një fëmijë e kam lënë ke një shburi ime dhe një e kam bajtu si që kam bajtu ajo që një, në një muj, që ku ka del nga baku ime ka rritur vetë. Dhe unë ku kam qënë në bakshortin tim, ajo nuk lejon të që të ma jepte, sepse e kam rritur vetë. Ashtu gënjet se fëmin ma kalon me streshit. Gjestacioni ato buzi tresh, rrugës kanëzës. Keni të shmita, se fëmin e ka rritur ajo, nuk e kam rritur. Nuk lejt një amru, kjo është kriminele ke fëmit. Kjo nuk e ka dash këtë fëmin e manë, asë njerë nuk e ka dash. Nuk janë të vëteta, ajo me ka kusurë, në qëta vajtë. Kjo do me punu për fëmit e këtit bashorë që si kanë krata ni, i që të harë në gjdo muaj, fëmit e veta nuk i kujta. Ja, ja nuk është vërtet. Fitnete. E dashu fitnete. Fëmijët e tu kanë telefon. Ata hynë në rrjetet sociale, pa, në TikTok, në Instagram. Fitnete, të lutem. Fitnete. Fitnete, të lutem, më dëgjo. Më dëgjo deri në fund. Fëmijët e tu kërkojnë në rrjetet sociale me shpresën se do gjejnë një foto dhe një video të nënës. Po, e vërtetë. Sado gjyshja fitnete ti pengoj. Ata janë të rritur, është 14 vjeç djali i madh. Telefoni e mban me vete ku shkon në shkollë. Dhe mundsin nëpërmjet rrjeteve sociale për të lidhur me fëmijët, ti e ke fitnete, nëse nëna ata i cungon që të kenë takim me ty. Ja, nuk i kam sepse fëmijët janë mësuar dhe në çdo kontakt janë të bllokuar ndaj meje. Sa po ti kem un pa punë, po fëmijët e mi po. Kjo e ka shpreh më lart si dje, e ka shpreh, nuk e di kush ka qenë Erioni apo. Po çfarë mendon ti fitnete? Nuk i du fëmijët. Po, qiteni të lidhë. Ja, unë jam e përgatshëm të lidh në tani. E ka shkruar. Po, e ka shkruar, nuk i du fëmijët. I kemi ato biseda, por që mos të merremi, ajo është nëna. Ti e vetë nën, unë jam nën. Ajo duhet të viti marri fëmijët e veta. Mu mos më pengoj me fëmijët e veta. Më fal, ju vit fëmijët e mi të marë, ama në keni edhe këto kjo emision dhe shmitar, që unë vjetë dhe gola që afroje me ju. Fitnete, po pa dushim, ne jemi në transmitim live dhe trajtuam rastin tuaj dhe ma më vjen mirë që brënda emisionit të sotë me kemi zërin tuaj dhe ti nuk je më e humbur. Ne jemi të gatshëm që me kamerën tonë, të presim që ti të vish nga Kosova, të shkojmë dhe të realizosh takimi me dy fëmijët e tu. Nëse ti pas ke fri nga nëna jote. Nuk ju dëgjova mirë fitnete. Jo, kam probleme me këtë lidhje, ndërkohë fikim WhatsAppin dhe rimarim dhe njëherë me kamerë fitneten për të folur me fitneten, për ta dëgjuar më qartë, por ta kemi padyshim edhe imazhin e saj. Ajo na u përgjigj thirrjes tonë që ne e morëm në WhatsApp dhe më vjen mirë që mes ditën e sotme ne arritëm menjëherë në gjurmët e 28 vjeçares e deklaroi nuk është e humbur. Ajo ndodhet në Kosovë tashmë, e deklaroi që është me një person tjetër, me personin që dashuronte, ka braktisur bashortin dhe dy fëmijët, por është interesuar për fëmijët fitnetja, por gjithnjë nuk është e tregon se është nëna pengesa pikërisht e nuk është e vërtetë. Esaj, ju lutem regjia edhe një herë WhatsAppin ta marrë fitneten me kamerë. Ju lutem, ta kemi fitneten. Ajo në këtë lidhje. Jo, nuk dua me kamerë. E kemi. Më falë, po me kamerë nuk dua. Nuk do me kamerë. Se po ma bënte nëna me shojë që le ta marri me kamerë për ta parë se me këndodhet. Ndërko që po mbje zilja në këtë momente. Jo, unë i ta me pakëshor dëmë tim. Ma ishni, ma meni këtë telefonatë, sepse kam fitneten. Telefonata më e rëndësishme është vetë fitnetja e umbra. Ma meni këtë telefonatë dhe të flisni në transmetim. E dashu fitnete. Kjo gjithë kohës, a deta mu më mashtronë. Ma thotë, i du fëmit. Një nënë që i do fëmit, e fut vetën mes sarmikut, edhe i merë fëmit e vinë. Në zjarë e fut vetën e vetë, edhe i merë fëmit e vetë. Kjo është një copë ashtu. Këtë nuk e le në rioni me marë fëmit. Edhe ta di për me e. Ta di për me e. Kjo këpati e rioni, se rioni është një podruz droge. Unë nuk ja japë fëmit. Unë dukur fitneta të kapet nga shteti, unë dukë bëjnë analizat e trupit komplet fitnetës. Se kam shumë dushime se më kanë thënë se dhe fitnetja është si përdëruse. Po, normal, mami, nësa më kërë në dalë, ashtu si gjitha në ti, jam e përrije qëmë që të më vrisë një parë. O, fitnete, o, fitnete. Ma jetë një dhe ju deklerat, zëse ju e një misja, se mami mua po ma gëzën me shumë gjëra të përndryshme. Pse i ke praktisë fëmit? Pse ja bore nonën ditën e zezë, kur nonës ju ka dikë shpiti para të vjetëve? Jo, nuk i kam praktisur. Nuk i kam praktisur, mami, po unë atë e që pata nuk mujtë atashti se... Mos e shpiti, jo.
Ja. Me qatë në shpite ju edhe ju pas nuk do të që të nuk e qoj. Po jo, fitnete, ti e rritur fitnete, 28 vjetë, shti ke dhe në funda saj mardhënje. Jo, nuk e do dhe aji. Dhe aji nuk e pranon. Po sigurisht, edhe aji do nisi jetën e vetë. Aji e ka nisur jetën. Kështu që... Ajo është martuar, e ka nisur jetën. Ti ke dhe në funda saj mardhënje. Por ajo që ty të lidhë ma të person janë dy fëmijët. Më fanja, duhet të shpejt i qëtë më dëgjoni? Pa tjetër, fitnete. Bua, sepse unë po flas, me nënën të me drejtë për drejtë. Dhe ajo me to, atë nëmi që ka, normalë që do për që të gjithi e me ndonë daj meja. Unë kam rrëtë të kuha që jam lagua, jam lagua për shirë dhe vujtë dhe e vitime. Unë që dojë që i shkoja për me ti, në shku shkosha dhe stresun dhe me gjdo gjpat që kam kalua, që nuk i tërgoja atja, të rrëtë të fundi dhe momenti, që i tërgoja sa të ta, që që i përgoj. Bine li nuk e bashkë të din që kam i tura për shumë vite që kam babën e gjithinu dhe, dhe a i më tuturate me shumë i gjëra. Në të piqës, më linë të pahantë, nuk linë ka të tisha. Sigurisht kishe në në babë. Kishe nënë e babë, nënë e kam shtetit gjithë kosë, nënë am qefash babës e dvezvit të jip të to ardhra fiknetët, kam shtetit gjithë kosë, se tepsha një gocë vetë me kam, një gocë të vetë me kam. Fitet dhe nuk të para gjithë kosë. Të një mosha, ja gazoqe nënës historin, të mate nënë am shpi. Fitet dhe apë tërgohën dhe arsye pësë shkarguar. Unë me këte personë që kam sot, më kam pështetur në gjatë gjithë viteve dhe përmite mi më shumë i ka usurë kë, se sa i që unë kam pasur në kra. Dhe, mami nuk ka pëse të mendoj që më sot më kam marrë për të më zhjerë në rrugë, se të unë përbër një jetë me këte, dhe sot që unë përjetoj me frikë ndaj familjës kjo të këtë i dalë. Ka jetë u boti fije ma atën, kura i të ka qitë muzikë ty. Ti ke dalë muzikë të kërëcy për atën, qa jetë është ajo më i nënë, kur ti nuk do në kuvushë për qapën e bukës muzikë për fmitë të tuja. Shënëte, unë vizë dhe jetoj dhe atyre, që ju të apesoni. Po, po, unë do të pagoj shpinë me qera aty, unë do të pagoj shdo mu i shpinë ti të jetosh me dy fmitë të tuja. Unë të kam thonë, më i nënë, unë të kam thonë. Ti po që unë mos jetoj me këte nuk e du, sepse i ka 4 fëmijë të vetë, a i ka 4 fëmijë të vetë, ka familjen e vetë. Fitete, të lutem, nuk të parajgjikon as kush. Se duhet me enda nga 4 fëmijë të moja, deta. Edha i ka 4 fëmijë, moj. Ato fëmijë të rinë gjithë ditën pa bukë. Po vujnë për qapën e bukë, ose ato fëmijë që më marrin telefonë e mi galzojnë në për kamra. Një fëmijë e kalon, dy vjeqe e kalon. Qa do bëj e shoqe atit vetëm, qa do bëj? Por, gjithësi ata i ka ndër fund këture mardhënjeve, dashur Antoneta, si personi me eminerion... Oke, unë nuk më të rëso jeta atit, unë të rëso jeta vajzës time. Po, pa tjetër. Se unë nuk kam vajzë, unë veç këtë vajzë e kam. Por, ajo këmgull dhe thot që unë e dashuroj këtë person dhe duat vazhdoj jetën me këtë person. Njo, ma ato njo, sepse i ka fmit e mdhej, moj, o që unë i 14 vjeqë. Si do të shofi që uni me një bashor tjetër për kraj? E kuptoj që ti e ke shumë të vështirë si nënë. E kanë fmi të vështirë. Ta kuptosh këtë gjë. Por ajo është e rritur dhe vendosë vetë për fatin e saj. Po e kanë fmi të vështirë. Ajo që neve nga intereson është që fëmijët jetojnë me nënën e tyre. Po, po të nuk shkojnë me mami. Ne që ose mami ka Elin, thot. Ne nuk e du mami që ose mami jeton me Elin. Kjo duhet le Elin e të vim ke fmit. Jo të lejtë të mirë. Kusht të lutem, Antoneta. Jo, jo. Do shta, logikisht, ajo që ti thuaj si nëmë... Unë janë leja të kusht, dhe të më dhim se fëmijë. Duat të përqa foj në këtë logik që ti po thuaj në këtë momente, por mos ja vërë si kusht, vajzës që... Jo, ja vërë si kusht, të më dhim se më fëmijë të dishpiti iq, por ajo të vendosi për fatin e saj. Ajo është dashuruar me atë person, por e ka detyr të kujdeset për fëmijën. Po mu dhimës, mu edhe s'kirisha të e pa qunin kësho. Pse tu e ditë se ka nënën e vetë mija? Keni të drejtë për këtë pjesë dhe... Pse tu e qikoj unë jam e nuse më shpi? Sa i do daja po si do nuse? Fitnete... Qa duhet me bë unë? Fitnete, është shumë e rëndësishme, e dashur nuk e ditë qëfar jetet i bënë në Kosovë. Ju thoni që e bëj jetë shumë... Jo, e bëj shumë të qetë. Ajo e bëj jetën e qetë, po fmit nuk e bëj jetën e qetë. Ju bëni një të qetë dhe një të lumtur, por nëna ju a i thotë në studio që fëmijët e tu të dy djemë... Nuk po hajnë një vakë të bukë po hajnë. Nuk po bëni një të qetë dhe të lumtur në Shqipëri. A deta, ne dalim për gazona. Unë dalë e lypa, deta. Unë dalë e lypë si të shef mitë e fiknetës. Buri jim del gjithë natë në për gazona si të shef mitë. Për qa arsye dalim neve të lypi me të rinë në për gazona? Mami, unë më keni penguaj që fmitë e mi unë mos i shorë.
Ku ti marim të ardhmet neve, të marim ato fëmijët. Fitnete, të ka marrë malli për zërin e fëmijëve? Shumë. Do të flasësh? Do të flasësh? Fitnete, do të flasësh të momente me fëmijët? Nuk e pranoj. Nuk e dua. Kemi një numër të djalit. Në shtëpi, më kam të lidhemi. Kam të çunit time, po nuk e pranoj. Fitnete. Fitnete, më dëgjon? Edhe një regjia, kemi probleme me këtë lidhje WhatsApp me Fitnete Dudën, 28 vjeçare, në cila ishte larguar nga shtëpia e saj, duke lënë dy fëmijë dhe bashorti, në gushtin e vitit kaluar. Ndërkohë, jemi lidhur live me Kosovën, aty ku jeton Fitnetja dhe ka nisur një jetë të re me një tjetër person. Fitnete, më dëgjon? Po, ju dëgjoj. Duhet të qetësohesh, e kuptoj dhe gjendjen emocionale. Dashu Fitnete, ti je nën, edhe unë jam nën, kemi dhe nënën tënde në studio. Duhet të kuptosh dhe gjendjen e saj në të cilën ajo ndodhet sot. Do shta ajo ka të vështirë ndarje dhe mënyrën se si ti ike nga shtëpia, mënyrën se si i le fëmijët. Më prejvi në smat direkt. Duhet të kuptosh dhe gjendjen e saj, e ka të vështirë të pranoj shumë gjëra. Ajo, pa dysh... Pa dyshim, nëse ajo duhet të kuptoj ty pak, edhe ti duhet ta kuptosh në nënën tënde pak. Shumë e kuptoj, pa nuk ka kushtë... Adeta, nuk kam që du jetën ti me para fëmijëve, adeta. Unë i kam të mlej sot dhe shiko qa përboj. Po e bëj natën ditë. Jo ti lej të vej gjeluna, që s'më zeve një venë. Por, ajo që është e rëndësishme, se e kuptoj për shkak të ti konflikti, keni humbur dhe kontaktet. Kuptoj qartë... Konflikti fëmijëve pra... Po pra, se humbi njerëzit, kuptoj qartë nga kjo situatë që përgjojmë. Por, mund t'a lëmë Fitneten, të vit, je gatshme, që ajtë vit e takoj dy fëmijët. Fitnete, kur jetë je gatshme, të udhëtosh dhe të visht i takosh dy fëmijët? Të vit i mari fëmijët, jo ti takoj. Ti mari fëmijët, ti marrësh fëmijët, dhe ti kesh pranë vetës. Por do jesh në praninë e kamrave, unë po të premtoj publikisht që do jetë stafi emisionit pa gjumë, që do të presi dhe me kamrë do vëmë të shtëpia e zonjës Antoneta aty ku ndodhet fëmijët. Ne kemi qenë në banesën tuaj. Ne kemi qenë në banesën tuaj, unë kisha intervistën e dy fëmijëve të tu. Dhe ne jemi të gatshëm që të marrin dhe të vëmë sërish të shtëpia juaj dhe ti të takosh dy fëmijët dhe ti marrësh thot nëna. Unë nuk jam penges, thot ajo. Njo, penges ke fëmijë nuk kam qënë. Kanë 6 muaj si kanë ardhë dokumenta se mu. A jeti në gjëndje, a jeti sot në gjëndje. Unë nuk e kuptoj pëse mami i me bëri këtë dhe gjore. Sepse gjela tu të thonë, Fitnete dhe vije tu të najtë dhe meri fëmijët ke që nëna se po vujnë fëmijët e tuj. Ajde meri fëmijët, gjele tu më thonë sot nesër, sot nesër. Po pëse me mami kua, po unë i në të policia dhe në nuk përkeni lehua, e qësa? Të dojnë që u të të jetën e vetë me të nuk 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 kemi shumë minuta televizive, ndërkohë që ka reaguar edhe pala tjetër. Ish kunata, ish buri njerës që po në ndjekin në këtë momente dhe duan të fute në këtë transmitim. Por ti i ke dhënë fund asaj martese. Jo, nuk duan, nuk kanë punë asë njëri. E qartë, e qartë. Ti i ke dhënë fund asaj martese, ke nisur një tjetër lidhje tashmë dhe jeton në Kosovë. E dashu Fitnete, studioja e emisionit pa gjurmë, me që ti shpre frikë, ke frikë të takosh dy fëmijët, dhe mua më vjen shumë keqë që paske 8 muaj që nuk i ke dëgjuar zërin, nuk i ke takuar, dhe ata të kërkojnë, Fitnete. Nëse ti e gatshme të vishë Shqipëri, jemi ne që do të presim dhe të çojmë të fëmijët, por nuk e di nëse ti e gatshme të vishë dhe ti marrësh fëmijët. Ti marrësh dhe ti jetoni së bashku pikërisht aty në Kosovë ku ti jeton. Pa. Ja me gatshëm. Ti marri, po ti marri me dikliratë dhe me firë, pëse unë nuk i kam besa ti të personit si kam kra. Antoneta, nuk i kam besa.
Antoneta... Në regull. Ai ku praktisi fëmijët e veta, që ai ka fëmijët e fiknetës? Në regull, të vajtë të unë duke dikë pjenat e firmë për atit. Si? Është babajnë, në fakt, ai që do... Do javë atë deklaratën... A i ka dhënë deklaratët, i ka mund dokumentat, si i ka lishu fëmijët. Për të kaluar kufirin, sepse fëmijët janë... Po, i ka dhënë. Pra, ka 6 muaj dhe kjo po mame ma shtrimë. Dhe babaj kërkon që të rinë me nënën. Po, se nuk ka mundësi me e majtë babaj. Nuk ka me i majtë, nuk ka me i la, me i shpla. Dunë kusht e fëmijët, edhe janë mështet këtë dera ime, sot e 8 muaj. Qa ti majhën? Qa të reci të përba si përbajnë në gjatë qëtë viteve në të pretojnë, edhe s'ta kërtojnë në rivje në pritë që nuk duat jetojnë në atë gjëndë që kam jetuar u prejtë. Jo, ke Kloti nuk janë të akorte dhe unë, lesi në Kloti ka fillu jetën e vetë. Nuk prishet më a jetën, ajo është martu. Po shion jetën e vetë. E qartë, ty nuk të intereson, por realisht Klodi ka nisur një mesaj në të momente, unë do respektoj vendimi tënë që ti nuk do lidhje telefonike nga pala tjetër, pra ish buri, ish kunata të flasin, unë nuk do t'i fusë në lidhje telefonike, pa dyshim që Klodi ka nisur një mesaj të shkurtër, edhe pse unë kisha një kronik në intervjis bashortin tua i cili bëri thirrje që ti të riktheshe për hirtë të fëmive. Por nuk do t'i futem këtyre çështjeve, sepse ju jeni të rritur. Me një telefonat të fundit që t'gjiti me fëmijët e mi dhe në gjëra që unë ja kam kërkuar dokumentat fëmijët mi ka vënë çdo gjë, pra ti nuk kam asnjë lloj pyetjeje. E dashur Fitnete, nuk e di, zonja Antoneta ke diçka të fundit për t'i thënë vajzës se kemi në këtë lidhje. E ke ballë. Po them të vi të jetoj me fëmijët e vetëm në Shqipëri. Unë besa i përmeshta. Jo, nuk i kam besë pe aty personi si kam krah. Kujt diun çfarë më bëj fëmijëve muaj? Fiat vitë të kthehet, marri fëmijët e veta. Fitnete, ne do jemi bashkë edhe pas kuintave dhe pa dyshim të presim të vishë në Shqipëri dhe të bashkohesh me fëmijët. Të falenderoj, Fitnete, që na u përgjigje. Faleminderit. Antoneta, e kuptoj që ke të vështirë realisht, por ajo... Nuk pranojnë kalamajt me shkimat person. Ajo ka zgjedhur atë lloj jete të bëj. Është dashuruar me atë person dhe ka vendosur që jetën ta kaloj me atë person. Nuk mund t'i vësh dot kusht as ti as unë, kemi as kushit. Po ajo më ka kërcënuar, nuk ke shanse më thotë. Por ajo që është e rëndësishme, Antoneta, ajo që është e rëndësishme është që ajo të bashkohet me fëmijët. Fëmijët kanë nevojë për të. Po nuk duan fëmijë që nga ai person, edhe kur nisa më than, mami mos prano me shku ke Eli, ne nuk shkojmë. Por gjithsesi, jo, ata do jetojnë me nënën e tyre. Po, se dhe ata do kenë nënën e tyre. Nëna e tyre dhe mos ketë Elin, do ketë një tjetër El, jetën do ta vazhdojë, nëse ai ka dhënë fund martesës së parë dhe ti më the që i ka dhënë fund. Jo, edhe kë martesa e parë nuk e qoi. Por që nëna do ta vazhdojë jetën, ajo është 28 vjeç. Ajo është e re do vazhdojë. Pra, kushdo El ti jetë kraun e saj, fëmijët do mësohen avash avash, vetëm nënën mos andaj me fëmijës është shumë e rëndësishme. Ne do vazhdojmë dhe pas kuindave këtë histori të printojmë. Ajo gënje nuk vjen me i marrë fëmijët, ajo më kërcënon, më thot mu, ti nuk... Ajo e bëri publike këtë gjë. Ti nuk guxon me qu fëmijët ke shtëpia fëmijës. Ma ka thënë kush u disa herë më ka kërcënon. Jo, fëmijët nuk kanë pse përfundojnë në jetë. Nuk e qoj unë. Unë më bësha për provokim se ai të vite. Të kthej tek fëmijët. I çojnë fëmijën jetimore kur e kanë nënën gjallë dhe babain gjallë. Deri pikën e frymës funit unë nuk i lishoj. Antonita, ne do jemi bashkë në kontakt. Fitnetja vajza jote deklaroi live në këtë studio që jam e gatshme të vi, vetëm kërkon ndihmën tonë që ne të vim. Ne do të marrim telefon dhe do vim së bashku me Fitneten për të realizuar atë takim. Të falenderoj që të pata në studio. Mirë, kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme me dashur miq. Sigurisht me lajme të mira patëm zërin e Fitnetes mesditën e sotme, por urojmë që në ditën e vim të jemi me lajme të mira që Fitnetja të bashkohet me fëmijët e saj. Takojmë live nesër ora 16. Mirupafshim.